Një tjetër vrasje e tronditi dursin pas ditën e sështunës e ndë e pambushur 24 orë nga ekzekutimi i ndodhur pas një konflikti të qastit të premten. Ida je Dula është gjetur i vrar pas i ishte qëluar me thikë në zemër. Autori krimit si pas policisë e shteta si Arbor Koti, shoferi një urbani që transporton të punonjës të një fasonerie në zonë. Viktima i daje Dulla ka qënë duke drejtuar një fugon maldrash, me të cilin i zuri rrugën e autobuzit të Arbor Koltit, që transporton të puntorët e fasoneris. Për këtë shkak, mes drejtuesve të dy mjetëve, nisi një konflikt që përfundoj me përdorimin e thikës. 34 vjeqari Dulla u dërgua në spitalin e dursit, por nuk umbjetoj i plagve. Autori ndërko ishte larguar nga vendin gjarjes në lagjen 13 të dursit, ndërsa policia u vunë në ndjekje të ti. Në të njëjtë në zonë brëmin e sëpremtes, një 39 vjeqar u vra dhe dy personat të tjerë mbetën të plagosur pas një konflikti me sendet forta që përfundoj me përdorimin e armëve të zjarit. Armando Baboqi gjeti vdekje në spital si pasoj e plagve nga një plumë në bark, ndërsa i biri e rallë gjini 19 vjeq, mbeti i plagosur. Ata dyshojt se u qëluan me armë zjarin nga Klodian Daci i vë në pranga nga policia bashkë me Henry dhe Sergio Tatasin për akuzën e vrasjes në bashkëpunim në lidhje me këtë njarje shtetasit Endrit Simo Bregu dhe Argit Kastrioti janë arrestuar për muskalzim krimi, ndërsa tre të tjerë janë shpalur në kërkim pas njarjes që ndodhi në orën 20 në zonën e plajit në durës. Pas konfliktit të rastit, të dy grupe të përfshin një konflikt të dhunshë me shkopa bejsbol i esende të tjera të forta që përshkalzoj deri në përdorimin e armëve të zjarit.